Dua të ndalem pak në një reagim të kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha për atë çfarë pam vetëm pak çaste më parë në komisionin e medjave, një përplasje gati fizike mes Gazmend Bardhi Flamur Nokës dhe deputeteve të Partisë Demokratike Flutur Açka dhe Merita Bakiu. Zoti Basha në një reagim në rrjetin social X shkruan: "Turp për këta burrec të vegjël që mendojnë se duke sulmuar zonjat me dhunë verbale tregojnë fort. Kjo vetëm provon se sa të dobët janë." Është ky reagimi i Lulzim Bashës në rrjetin social X, referuar këtyre pamjeve, kësaj çfarë ndodhi pak më parë, që degradoi edhe në sulme dhe akuzat zotit Bardhi dhe zotit Noka në drejtim të zonjave deputete, zonjës Flutura Açka në Komisionin për Mjetet dhe Informimin Publik.